Dy janë armiqtë kryesorë të biznesit në Shqipëri që me politikat e tyre klienteliste, korruptive, kanë falimentuar me mira biznese, duke favorizuar një grusht oligarkësh e trafikantësh droge. I pari është Edi Rama, i dyti është shërbëtori i tij në kryebashkisë Tiranës, Erjon Veliaj. Që prej ditës parë që erdhi në bashkinë e Tiranës, Erjon Veliaj shpalli luftë qytetarëve, biznesit dhe të vërtetës. Që në paketën e parë fiskale, të miratuar në dhjetor të 2015-ës në këshillin bashkiak, a i ndërmori hapin represiv dhe diskriminues ndaj bizneseve dhe qytetarve. Si rjedhoj, sot ata që jetojnë e punojnë në Tiran, paguajnë 328 milion euro taksa shtes, të cilat nuk janë investuar në pumpi publike, që nuk i shërbejnë modernizimit qytetit dhe rritje cilësis në Tiran. Bizneset janë më të prekurit nga rritje e taksave në krye qytet, në ndrejtimin e Erjon Veliajt. Sot, rreth 51.000 biznese në Tiran paguajnë taksa 2 deri në 3 herë më shumë se 4 vite më parë. Në krahasim me vitin 2015, ashtu siç paraqitet edhe në grafik, një biznes i vogël paguan sot 2 fish taksa. Ne kemi marrë faturat të cilat i kanë shkuar bizneseve të vogla dhe vetë biznesi ka bërë krahasimin 2015 me 2019. Konkretisht, një biznes që zotron një market të vogël në zonën e Tiranës paguan 41.000 ose 410.000 lekë më shumë taksa në vit që prej ardhjes Erjon Veliajt në kryet bashkisë Tiranës. Kjo vlerë është e barabartë me gati 2 paga minimale. Një biznes i mesëm për shkak të rritjes së taksave nga Erjon Veliaj paguan 54.000 lekë ose 520.000 lekë më shumë në arkë në bashkis, i cili heq gjithashtu mundësin këti biznesit mesëm të punsoj një person më të kualifikuar. Një biznes i madh, ashtu si që paraqitet në grafik, paguan rreth 107.000 lekë më shumë dhe unë këtu kam faturat cilat vinë nga biznese në qytetin e Tiranës ose pothuajse mbi 1 milion lekë më shumë në vit që kur bashkia drejtohet nga Erjon Veliaj. Këto para mund të ishin shfrytzuar më mirë nga biznesi për të rritur punësimin apo eficiencën e sipërmarrjes. Rritja e taksave nga bashkia e Veliaj dhe nga qeveria e Ramës është arsyeja sepse sot në Tiranë janë mbyllur mbi 25.000 biznese, duke e kthyer Tiranën në qytetin më të shtrenjtë, me qytetin me taksa më të larta, në qytetin e pamundësisë. Taksa pronës është rritur 2 deri në 4 herë. Taksa pastrimit është dyfishuar për gjitha kategoritë e bizneseve dhe shkon sigurisht në projektin korruptiv të inceneratorve nga njëra anë e në tendrat e fushës nga ana tjetër. Taksa e arsimit, një taksë re vendosur nga Veliaj, ka çuar në arkën e bashkisë 20 milion euro, por sot shkollat po jepen me koncesion me PPP, me fitim shumë të lartë, abuziv, korruptiv për ndërtuesin e shtëpisë Erjon Veliajt. Në këto 4 vite në Tiranë është rritur çdo taks, por vendet e reja pune nuk janë hapur. Edhe pse Veliaj vetëm nga dyfishimi i taksave kryesisht për bizneset dhe qytetarët ka grumbulluar në arkë në bashkisë 328 milion euro më shumë. Taksat e rritura nga bashkia shkojnë në të njëjtin zë si ai qeverisë qendrore. Është i njëjti model, është e njëjta skemë, është i njëjti sistem. Shpenzohen për fasadë, për publicitet personal, ndërkohë që qytetarët po i mbyt betoni korrupsionit, falimenti, varfëria dhe papunësia. Biznesi në Tiranë dhe në Shqipëri nuk e meriton këtë zhvatje që po ndodh sot. Biznesi meriton të taksohet me taksa të ulta, me çmim më të ulët për energjinë dhe për karburantin. Që biznesit forcohet, nuk duhet kamzhiku i tatimorëve, por mbajtja larg e gjobvënësve. Biznesi kërkon mundësitë barabarta dhe jo favorizim të disa klientëve të kryeministrit, ndërkohë që pjesa më e madhe e bizneseve sot ulin qepenat. Të gjitha këto i siguron plani i Partisë Demokratike për rimëkëmbjen e ekonomisë. Por që t'u japim fund këtyre gjobave, që t'i heqim këtë lakë shqiptarëve nga fyti, duhet së pari të fitojmë betejën më të rëndësishme për shqiptarët, betejën për zgjedhjet lira dhe të ndershme. Faleminderit.